Motivi i prezidentit Thaçi është ky, është një motiv personal. Motivi i prezidentit Vučić është për motive të brendshme të kohezionit të tij politik dhe natyrisht të fuqizimit të pozicionit të tij individual në pozicionin e prezidentit. Ramon nuk e kuptoi. Ndërmjet Thaçit dhe Vučićit, ndërmjetësues është Baton Haxhiu në Kosovë, i cili dikur ishte ndërmjetësues midis Mahmud Bakalit dhe shefit të shërbimit sekret informativ sërb Jovica Stanišić. Fatkeqësisht, ky person ka një fuqi të madhe tash edhe mbi kryeministrin e Shqipërisë, e të them drejtën nuk e di pse. Më zhdukur enigmatike fuqia e këti personajë mbi kryeministrin e Shqipërisë, por një enigmë kur zgjatet shumë e nuk zgjidhet do të bëhet mister. Është misterioze për mua pse ky person ka që u rryer në Kosovë të ketë ndikim të madhë në Tiranë. Unë gjithmonë jam friksuar se në Tiranë ka ndikim të madhë Greqia, edhe sidomos elementet shovinisti, hegemonisti të saj. Por që vije puna në përmjet Kosovës të ketë ndikim Beogradi në Tiranë, nuk e kam menduar më herë. Ti nuk e ke përmendur, nuk ke qëndruar gjatë në vendosjen e zotit të ri Cakaj në pozicionin e ministrit të jashtëm të Shqipërisë. Nuk të kam dëgjuar që ti jesh marrë me atë djalin. Çka në një kuptim mund të konsiderohet edhe e saktë. Pyetja ime është pse jo? Ne kemi shpjeguar në një komunikat kryesisë sonë qëndrimin ton për ish-antarën e lëvizjes të vendosjes. Por ai nuk është ministër as i Kosovës, as i Shqipërisë. Ai nuk është as ministri i Edi Ramës. Pa çka se e vurin atë pozitë përkundër mos dekretimit nga presidenti i Shqipërisë, ai është ministri i Baton Haxhiut. Dhe nuk është problem Gjergj Cakaj. Problemi është Baton Haxhiu. Po çebesa nuk është problem as Baton Haxhiu. Problemi është Jovica Stanišić. Më lejoni ta shpjegoj një minutë. Përveç një minutës se do t'ja u jap me gëzim. Dua të qëndroj pa këtu, pra për publikun e Shqipërisë, i cili përpiqet, por e ka të pamundur për të kuptuar gjithë nuancat e sjelljes apo ngjarjeve të Kosovës, por dëshirën e ka, megjithatë unë jam i bindur, ma specifikojnë që ky Stanišić se ç'është dhe ç'bën dhe ç'ka bër? Në vitet e 90-ta, Serbia i ka ndërmarrë 4 luftra për shkatërrimin e Jugosllavisë në kuadër të projektit të Serbisë së Madhe. Në Sloveni, në Kroaci, në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe në Kosovë, 4 luftra. Në këto 4 luftra, shef i shërbimit informativ sekret ka qenë Jovica Stanišić. Ai ka formuar 3 formacione paramilitare. Shkorpionët, të cilët e kanë kryer masakrën e Srebrenicës, Tigrat e Arkonit, që kanë qenë edhe në Kroaci, edhe në Kosovë, edhe në Bosnjë dhe Hercegovinë, dhe Beretat e Kuqe, të cilët në fund e vranë Gjingjiqin. A i ka kryuar këto formacione. Dhe kjo gjithë e pranojnë e din publikisht në Serbi dhe të tjiret në rajon që interesohen. Tash, kjo e ka kryuar dhe partinë e Sheshelit prej nga vjen Aleksandr Vučić. Aleksandr Vučić është këtë fare. Asë gjithë s'ka autentike në partinë e ti. Partinë ja ka kryuar sigurimi shtetëror sërbë. Në mënyrë që Miloševiqi duke ti moderuar. Që kur takot Miloševiqi me emisarin e Bill Clinton, president Amerikan aso kohë, Richard Holbrook, Miloševiqi ti thot Holbrookut, nëse zbisedon me mua, Sheshelja është prapaderas. Pra, ka kryuar një formacion protofashist politik me 3 formacione paramilitare që Miloševiqi duke ti moderuar. Dhe ky formacion politik me kryetar Sheshelin e kishte sekretar të përgjithshëm presidentin aktual të Serbisë, Aleksandr Vučić, i cili doli nga ajo parti, formoi një parti tjetër dhe sot është autokrati kryesor i Ballkanit Perëndimor. Po duke patur parasysh, nuk e di, duhet të ta jap atë një minutin ti me kujtesën e admirueshme që kemi bindur që e di çfarë do të thojë. Dhe tash në vitin 1997-98, kur shihet që do të lind UÇK-ja në Kosovë, kur Ibrahim Rugova nuk pranonte bisedimet me Miloševiqin, kur kishim një qeveri në egzil që nuk kishte marrëdhënie të mira tamam me Ibrahim Rugovën, por që besa as me UÇK-n, kur lëvizja studentore në Kosovë kishte marrë hov, pjesës cilës isha dhonë,
Vjen ky Jovicastanišić me idenë për të krijuar një kolon të pest, një qeveri të autonomisë, me figurat të ndryshme politike dhe konsideron që në krye të kësaj ndërmarrje duhet të jetë Mahmud Bakalli, personi i cili në vitin 1974 praktikisht kishte shpallur autonominë avancuar të Kosovës si njësi konstituive e Federatës Jugoslave, pa çka se jo republik. Dhe si person ndërmjetësues për këtë, me cilin organizon takimin, është Baton Haxhiu, aso kohë redaktor në koaditore.